Kush bëhet më shpesh xheloz? A, kjo përgjigje më pëlqeu. Ktheuni pak përballë njëri tjetrit? Më pëlqeu shumë. Të dy më duket. Jena, jena, dyrt, jena. Lule, për çfarë je bërë më shpesh xheloze? Unë nuk e di, nuk duket se jam xheloze, po Lirimi është shumë. Se çka ka bërë ndonjë skenë së fundmi? Lirimi. Po Lirimi? Mos e këshërë, pëse ve këshërë. Xheloz deri edhe kur shikon. Po. Shumë mu, ka shumë mu. Tash më pak, nëse tash më pak. Tani më pak, ha? Po rritë më pak. A tani më atri, nëse më shumë, po. Po lulja për ty në një situatë që është bërë xheloze? Vallaj, drejt më ka dhu, në drejt foli. Lulja, së në mas apdi, kur të jam e këshu, dhe shka thot pëse për këshu ratë femën. Me shikimin që nga i gjithë probleme. Dhe me shikimin. Tani unë i tham, po e të kryt e porsë, ka gali. Të veç këshu e ullën, drejt, etë. Të në gati ti, bindë është direkt e ullë kokën. Vëtë në së pasë probleme. E kuptova.